Prokuroria e posaçme po kalon filtër të gjitha vendimet e vettingut për gjyqtarët e prokurorët Denis, ndjekje penale për të gjitha ata që ka indicie për korrupsion. Në tryezën me shoqërinë civile në kuadër të luftës kundër korrupsionit, kreu i SPAK Altin Dumani tha se shqetësim mbeten zyrtarët e konfirmuar në detyrë nga vettingu që ushtrojnë ende funksionin. Shqetësimi më i madh janë në subjektet e shkarkuara, por janë ata që janë edhe që kanë kaluar këtë proces dhe vazhdojnë të ushtrojnë funksion. Dhe fokusi i yjin është edhe kjo pjesë e prokurorëve. Ka premisa që mund të kryen akte korruptive. Është detyra jonë si institucion patjetër që në çdo rast të ushtrojmë ndjekjen penale. Dumani tha se në rastet e korrupsionit të gjyqtarëve, SPAK ka përdorur edhe përgjimin si mjet, por për veprën penale 257A përgjimi nuk lejohet, ndërsa tha se ka patur edhe rastet të konfiskimit të pasurive të zyrtarëve të drejtësisë. Do të ndalem pak tek ndjekja penale për subjektet të cilat janë shtruar procesit të vettingut. Prokuroria e posaçme ka patur edhe raste ku ka aplikuar ligjin antimafia, ka konfiskuar pasuri që u përkasin subjekteve të shkarkuar nga detyra për efekt procesit të vlerësimit. Puna e SPAK në luftën dhe korrupsionit dhe krimit organizuar u vlerësua nga OSBE. Shqipëria po shënon përparim në këto fusha, e kam njohur Shqipërinë në 30 vite dhe në sajtë të SPAK ka përpjekje serioze për t'i dhënë fund disa sjelljeve që para disa viteve konsideroheshin normale. Në fjalën e saj, kryetarja në detyrë e prezencës së OSBE në Shqipëri theksoi rëndësinë që ka denoncimi rasteve të krimit organizuar për luftën ndaj korrupsionit. Veç denoncimit të qytetarëve, Altin Dumani kërkoi nga institucionet që të përmbushin detyrimet e tyre për të bashkëpunuar me prokurorinë e posaçme. Në janar të vitit 2025, SPAK pritet të marrë kompetencat e komisionerëve publik në shkallën e dytë të vettingut, funksion që do t'i zgjerojë përgjegjësitë mbi hetimin e zyrtarëve të drejtësisë.